Vështirësitë e Udën që deri në këto momente u përgjigjet saktë sulmeve të herpasershme. Por në këtë pjesë të parë, edhe pse përpjekjet e Bylisit për të rihapur sfidën nuk mungojnë, dominimi dhe rezultati në fushë flet vetëm për bregdetaret që kërkojnë maksimumin në këtë sfidë. Me rikthimin në fushë, presioni shtohet nga të dy rivalët. Teuta kërkon të shënoj golin e sigurisë, ndërsa formacioni Ballshiot kërkon me ngulm përmbysjen. Megjithatë, edhe pse Dursakët qëndrojnë të kujdesshëm në prapavi, ofensiva nuk mbetet në plan të dytë. E këtë radhë duket se Gentian Bega i ka bërë mirë llogarit. Në të 86-ën, Yshmeri me krahun e majtë duke servirur për Nikën që ekzekuton në mënyrë perfekte duke bërë që Haxhu të mposhtet për së dyti. 2-0